kemi ardhur në studion ton sepse Ana sjell Merin. Merin me gjyrat e vete dhe anajti me një erë sinkronizova me Merin. Po e gjaketën që të bëhemi të dy me vizë. Ka që keq jam mësa që kam nevojë për sotë. Energji pozitive që ti sjell. Sepse nuk ka përgjithësi. Si e një, si të kemi të rëhana. Që e kam me dyshimes. Jo, nuk jam. Kemi më kuri transit edhe unë dhe ju. Sot edhe nesër, të mos japim sqarime, të mos kapim mbas fjalës, të mos diskutojmë, të mos flasim për gjëra të rëndësishme dhe të mos përcjellim mbas fjalës. Ta sa unë ju kam me fjalën. Po nuk ka po vale unë po. Gjëra të rëndësishme. Të bërë për të rëndësishme. Unë peshit i them, po si them për vete. Le të shkojmë te Meri tani dhe të flasim pak për që sa përvercelo e mërkurin që do kaloj të demat nesër, kështu që çfarë lloj gjë të rëndësishme që kemi për të rënë një ide apo për të përcjell apo për të ndar, apo për të kërkuar, do të ishte mirë të vendoset në agjendë nga dreka e ditës së nesërme dhe në vazhdimsi dhe dy ditët më të mira të javës për të diskutuar dhe për të vendosur ujdita, po për të rënë ujdir, dita mërkur dhe dita shtun. Kemi të enten një hënd të plot e peshorja, që në qëse mba një mund, kur folëm për fillimin e, kur folëm për muaj në pril, folëm që fillosh një muaj që ka lajme, ka zhurma, kështu që kjo hënd e plot i përket qështjive politike, qështjet, në fakt është më tepër lajme shumë të forta ndërkombëtare, se sa për ne tamam, që mund të përkasin ose ekonomisë, ose politikës, por gjithashtu edhe çështje që përkasin motit. Në këtë fazë në fakt jemi futur që në datën 25 në mbasdite, por që nga pas nesër do fillojnë që t'jen të ngjyrosin ditët tona dhe që të dëgjohen edhe idera të ndryshme si për të gjetur zgjidhje, por që pjesa më e madhe e tyre do të jenë më tepër si fluska sapuni sesa në realitet zgjidhje, sepse do të jenë çështje politiko-komunikative, domethënë është komunikimi që do të jetë në shërbim të politikës. Gjithsesi, hëna kjo hëna plot për individët, do të në pjesën më të madhe të tyre do të jetë do të shoqërohet me qartësim të çështjeve të rëndësishme dhe një pjesë shumë e mirë do të zgjedhë t'ja dedikoj familjes, dashurisë dhe duket sikur ka një hënë të plotë që edhe pse është mes i javës, jemi në me shumë impenjime profesionale, duket sikur të gjithë do të vendosin në agjend, ko për veten, ko për njerëzit e vet, pra do t'i bëjmë pak bisht punës. Dhe në fakt, pavarësisht se jam dua që njerëzit dhe unë e para të jemi korrektet, them punë madhe, s'ka gjë të njëjtë, premte le t'ja dedikojnë dashurisë, t'ia dedikojnë vetes më shumë. Kështu që është një hënë plot me lajme të përgjithshme, jo fort të këndshme, por me një të vogël ose brenda derës gjithë secili do përpiqet që të gjej bukurinë dhe të vendosë ngjyra, do gjej pozitivitet. Konkretisht për shenjën e dashit, ky mërkur bën që të vend brenda vetes të gjej formën dhe mënyrën për të zgjidhur çështjet e rëndësishme të vetes, por me dashje apo pa dashje duket sikur do të kërkoj të jetë në qendër të vëmendjes apo duket sikur të gjithë të tjerët mund të presin për vetë se ata. Do të duhet të ndryshojnë pak taktikë që të mos mendojnë si kur bota rrotullohet rreth tyre, të paktën për sot, nesër dhe ditën e premte. Shëndet, fjale vërtet, ndërsa për sa i përket çështjeve të kohës, ngelet me detyrime të mëdha, ngelet me çështje të mëdha, por që nuk është kaq nga mënyra se si do të zgjedhin të shfrytëzojnë mundësitë tashmë, por është se si do të rrjedhin dhe është faktori fatit ai që do të përcaktojë këto momentet e tyre të fuqishme të forta. Është koha që me këtë fund, me këtë hënë të plot, t'i dedikojnë në kohë njerëzve të familjes vet, pra të dalin nga vetja, të bëjnë një pauzë nga uni dhe të merren me kush ka nevojë brenda familjes dhe sidomos me moshat e reja të familjes. Kalëm tek demat, mërkurin e se do të kaloj të demat, do të shkoj në lëvizje në të drejt deri në datën 22. Në datën 22 do kësehet në të kundur, fatë mirësisht nuk do të vej në hyrë, nuk do të bëj drejt, hyrje të drejt për drejt në gradë barabarta me uranin, pra që do të thot pavarësisht tensionimit, paqartësive ose ankthit që mund të kenë, nuk do të shmangen totalisht frikrat e tyre, pra pavarësisht do të kenë ato nuancat e pasigurive të tyre praktike, duket sikur në fund është
shumë ankth për asgjë, sepse kthimi në të kundër do të bëj korrigjime të mundura dhe do të ketë një lëvizje të trefishtë në fakt për të korrigjuar dhe për të rregulluar territorin për hapjet e mëdha që do të kenë nga data nga maj dhe në vazhdimsi. Sot edhe nesër është më mirë që të mos diskutojnë në çështje të rëndësishme apo mos të ndajnë ide të rëndësishme me njerëzit me të cilët ndodhen në ambientet e punës, sepse është vështirë të përcjellin dhe mund të shoqërohet me pak nervozizëm apo mund të ndihen të pakuptueshëm ose jo të mirë kuptueshëm dhe kjo mund të prishë humorin, ndërsa Marsi tek Aforia ka hapur një perspektivë të mirë për të rregulluar çështjet që përkasin bankave, ekonomisë, xhepit apo shtetit në përgjithësi me detyrimet që kanë. Pra duket sikur është një marsi deri në 20 maj, do të japim gjitha mundësitë për t'i mbyllur apo për t'i vendosur në një plan më të lehtë për t'u mbajtur prej tyre detyrimet ekonomike. Kalem të binjakët të cilët të kryesore me këtë hënë të plot është mbyllja e pasigurive apo çështjeve apo dobësive që kanë pasur me fizikun e tyre, sidomos të lindurit në 10 ditën e parë, duke qenë që Saturni është pothuajse në 3 gradë tek peshë në kulmin e horoskopit të tyre. Kështu që 10 ditë i parë i binjakëve rregullon këtë pjesë. Gjëja dytë që do të bëjmë me hënën e plot është të gjej mundësi dhe të gjej fuqinë apo në fakt ashtu të rrjedhë dhe të rrjedhë dhe sikur mos ta kenë agent, të ndihen mirë me dashurinë por brenda shtëpisë. Pra, raportet në çift, raportet familjare me fëmijët e tyre duket sikur është një treditësh pozitiv dhe me i mbush dhe me energji pozitive dhe me dashuri. Duket në fakt që ky mërkur do të bëjë një hyrje të fortë trekëndore me Saturnin tek peshqit ditën e mërkurë për binjakët, por dhe për ata që mund të kenë influenca të tilla, nëse kanë vendime, sidomos për pasardhësit e tyre që duan të jenë të saktë dhe të rezistojnë kohës, nuk ka moment më të mirë se sa dita e mërkurë që do të vazhdojë deri të shtunën në fakt, po e mërkura do të rezultojë shumë produktive dhe shumë e saktë në gjykimin e tyre. Ndërsa për sa i përket hyrjeve të tjera, duket sikur është kreativiteti dhe fantazia e tyre që është pika e fortë e kësaj periudhe, edhe pse drejt për drejt thjesht do të ndjenë një humor pak më të mirë, pra do të ndjenë më mirë me humorin, jo detyrimisht me arsye. Kalojmë tek Aforia, kanë Marsin me vete, kështu që ngelet prioritet degëzimi apo zgjerimi i bazës punës së tyre. E para, Mërkuri tek Demat bën që edhe nëse ka ngelur diçka pa u sqaruar, pa u piketuar, pa u vendosur siç e duan, duket sikur do t'i japim mundësitë për t'i vendosur pikat mbi dhe për të qenë më të qartë me bashkëpunëtorët apo me njerëzit që do të veprojnë në këtë zgjerim profesional të tyre. Është e mira që këto biseda t'i vendosni nga dreka e ditës së nesme dhe më sipër, sepse sot edhe nesër edhe ju, ashtu sikur se Demat, nëse do u grisë dikush, do duket sikur do të nervozoheshit lehtësisht. Ndërsa për sa i përket hënës së plot, është një hënë që u qartëson shumë mirë me të paktën me pjesën emocionale. Kështu që për çfarë pikpyetjesh kanë pasur nga pjesa e dashurisë, nga problematika që kanë pasur në raportet personale, duket sikur kjo hënë plot i qartëson. Është një hënë që u jep mundësinë për të ruajtur ekuilibrat sado të vështira që të kenë qenë situatat personale. Kalojmë tek Luanët, të cilët me zgjidhje të çështjeve që përkasin fëmijëve apo të prindërve të tyre, është gjithë ky mars tek Aforia. Do të shënojmë mbylljen e periudhës. Por janë gjëra në fakt që nuk janë të reja, nuk i përkasin 2023-shit. Janë frikra dhe ngecje të cilat kanë ngelur nga 2022-shi, 2021-shi. Në varësi të gradëve të lindur të diellit të tyre, por më tepër i kanë influenca të lindurit në gusht. Dhe janë po të lindurit në gusht që do të ndjejnë një ndryshim shumë të madh në çështjet e punës nga mesi muaj dhe në vazhdimsi. Nisur nga dita e mërkur kanë një propozim jashtëzakonisht shumë të mirë për zgjerimin e tyre e të ekonomisë. Pra nga një ran mbyllin çfarë kanë për të mbyllur nga stresi problematika që kanë pasur dhe në të njëjtën kohë automatikisht bëjnë edhe hapjen e parë, sidomos të gushtit që ndihen dhe protagonist, si për anën e vështirë, edhe për anën e mirë. Okay. Ndërsa për sa i përket hënës së plot, me hënën e plot duket sikur planet për lëvizje apo për udhëtime apo për t'i dedikuar kohë vetes është të qëllimi i javës. Sot edhe nesër pak shumë pak kujdes të martuarit e luanëve, sepse kanë një tendencë për të keq kuptuar apo për të ndjerë jo mirë nga çfarë dëgjojnë në raportet në çift. Ma kap më pak ky ascendenti luan për këtë pjesën e udhëtimeve? Ty të kap shumë, por nuk të kap kjo pjesa e bashkëshortëve. Kjo pjesa e kujdesit të ditës së sotme dhe të darkë atë prapë, ne thashë jo kjo pjesë. Kështu që të martuarit e luanëve do të duhen të jenë të kujdesshëm në momentin që flasim dhe deri. Ai kap luanën e udhëtimeve, kjo ka rëndësi. E kap, kaq.
Okay. Që ditën e njëte, që me anën e plot, duke si kur do t'ja dedikojnë kohën vetëm pjesës së ngjyrave të shpirtit. Okay, super. Edhe mirë do bëjnë në fakt, sepse shkarkojnë. Kjo hëna, në gjithë se kemi të luan në shkëm të peshore, a flasin për hënën e plot. Vështë e vështë. Justifikon pushimi dhe punën të. Kalojmë tek Virgjëresha. Hëna e plot të të nxjerri në plan të parë pa siguri, apo pikpyetje me çështje që i përkasin lekut drejt për drejt apo ekonomisë të tyre. Është momenti me Marsin dhe Gaforia të marrin situatën në dorë dhe të vendosin pikat mbi i në çfarë rregullimesh, korrigjimesh apo forme mund të arrijnë që të kenë më të thjesht marrin në kontroll të ekonomisë. Veprimi duhet të kryhet nga dita e mërkurë deri rreth datës 20 të muajit prill, se më vonë do të jetë të vonë. Ndërsa për sa i përket këtij mërkuri, Demat është pak i prerë ose pak më i ngurtësuar apo jo me shumë elekuencë, por është përcjellës, ndoshta edhe me pak si ton imponues. Pra, duket sikur Virgjëresha do ta përdori të formën së prerë me tonacion të tillë që vështirë se lë edhe hapësirën për të kundërshtuar. Por që gjithsesi, në këtë periudhë do jetë pak e vështirë. Kujdes, shumë pak kujdes me humorin, sonte dhe nesër në orët e para të mëngjesit, se duket sikur janë ato çfarë kanë mbartur në fakt që i bën pak që të ndjehen të lodhur. Kalojmë tek Peshorja, hëna e plot është tek Peshorja. Është në datën 6, ditën e njëte, në orët e pasdites. Është një hënë e plot që në fakt, sado që të vështira që të jenë situatat për Peshorin, ekziston mundësia dhe arrin të ruajnë dhe të mbajnë ekuilibrin. Është një hënë e fortë që më tepër qartëson ata përsa i përket mënyrës apo projektimit po sjelljen në drejtime të ndryshme, si në jetën personale, si në jetën profesionale. Pra duket sikur i qartëson rrugtimin apo mënyrën, se nuk nisi si gjen, si ta them tamam në shqip. Pra çfarë politikash duhet të ndjek? Po si duhet strategjie, se s'po gjeja fjalën. Strategjie duhet të ndjek për të arritur qëllimet e mia. Ndërsa për jetën personale dhe profesionale. Ruajtja, gjetja e strategjisë dhe qartësimi i mënyrës se si duhet të ruaj për të marrë ekuilibrat, për të marrë maksimumin. Dhe ja dilni mban, ndërsa për sa i përket ditëve në vazhdimsi, duket sikur dhe për Peshorën, sidomos për ata që hyjnë edhe ti këtu që nuk kanë një pozicion politik o social apo me një emër që duket sikur është me një emër të që u diskutohet lehtësisht dhe pa përgjegjësi ekonomike politike. Se nëse kanë përgjegjësi ekonomike politike, duket sikur do të duhet të jenë shumë të kujdesshëm me gjërat që nuk janë gati për të ndarë me të tjerët, sepse kjo hënë e plot nisur që nga data 6 deri në datën 20 me eklipsin e diellit, do të jetë shumë vështirë që ti mbajnë në ashtu sikur si duan. Kështu që sot, nesër dhe të mërkurën të bëjnë çështë mundur që të mbajnë dhe të ruajnë ekuilibrin e gjërave që nuk duan akoma ti ndajnë me të tjerët. Ndërsa për sa i përket Mërkurit, është një Mërkur që është më i sigurt, më i qetë, edhe pse sonte do të dalë pak lodhje, kështu që nëse kanë për të diskutuar me prorët apo për të kërkuar, për të ballafaquar apo për të sqaruar njerëzit që kanë mbi vete në çështjet e punës, do të ishte mirë që të vendoset në agjend nga e Mërkura. Pra, e prorët, po është edhe nesër paraditja, kështu që me prorë, me atë që kanë mbi veten në pjesën e profesionit të tyre. Vim tek akrepat që duket sikur janë ose do ndjehen të lodhur gjatë javës nëse nuk shkëputen dot, por kam bindjen që pjesa më e madhe e akrepave nisur nga mesi i javës do të tentojë të largohet, do të tentojë të jetë diku apo do të jetë me njerëz që do fort i shkëputur nga rutina, sepse qëllimi i javës është që të gjejë mënyrën për të vendosur, për të marrë me veten, për të ndjerë mirë dhe për të rrethuar nga dashuria. Për të tjerët që nuk do munden që të shmangin detyrimet e të përditshme, duket sikur do të jenë të nervozuar ose pak tolerant me njerëzit me të cilën do të bashkëveprojnë. Ndërsa dita e sotme dhe nesme sjell pak vështirësi në lëvizje apo në lëvizje konkrete, pra, ose shkojnë vonë ose u vete vonë, pra ka një forum vonese në lëvizjet konkrete. Ndërkohë që mos ta haroj akrepat, Gaforia dhe Dashi nuk do të duhet të merren me çfarë dëgjojnë nga e kaluara, sepse duket sikur ka një tendencë kjo hënë të sjellin në plan të parë edhe lajme nga e kaluara që i mërzit pak, kështu që çfarë i përket të kaluarës punë e madhe. E kalon e kaluara vetë pas në kohë. Kalojmë tek shigjetarët, të cilët
Mërkurit tek demat qartëson në përsa i përket lëvizjeve në drejtim të diçkaje shumë të rëndësishme në lidhje me familjen. Por çështje të rëndësisë së madhe që do të thotë nuk janë tani për tani, janë çështje që do të mbartin apo zgjidhje, apo impenjime, apo investime emocionale apo jo, që i përkasin jetës afatgjatë. Ndërsa përsa i përket kësaj hëne të plot, duket sikur me përjashtim të pjesës që do të duhet të merren me sqarimet e problematikave që kanë pasur në çift apo me prindërit e tyre të moshave të rritura, pjesë tjetër nuk është e ngacmon sepse është në një familje që nuk është e ndikon drejt për drejt tek shigjetarët. Pra ndoshta për kreativët e shigjetarëve mund të shërbejë për fantazinë, për kreativitetin, për atë që merren me punë artistike, ndërsa për të tjerë duket sikur nuk do t'i përfshi. Kalojmë tek briciapët e cilët për sa i përket mërkurit e demat ju shkon shumë. Edhe pse do të duhet realisht që këtë javë dhe sidomos fundin e javës, do të duhet të gjeni një kohë me patjetër për të çlodhur. Gjeni mënyrën për të çlodhur sepse përveçse faktit që agjenda juaj mban shumë detyrime, të cilat i keni marrë përsipër dhe nuk i keni kopësitur akoma ose nuk i keni përfunduar akoma, dhe kjo mund të shoqërohet me lodhje dhe me grindje, do të sjelli që këtë lodhje ta çoni dhe në shtëpi. Kështu që ose delegoni punët ose merreni më shtruar, se t'jeni të sigurt që në momentin që do duhet përfundimi i punëve që keni marrë përsipër, do ta keni të saktë të kopësitur. Kështu që është një stres dhe një ankth që ja shtoni vetes jo me shumë arsye në fakt, me përjashtim të lodhjes fizike që është më se e sigurt kjo pjesë që e keni të vërtetë. Ndërsa për sa i përket hënës të peshorja, është një hënë në fakt që duket sikur ju favorizon, sepse që do filloni të shijoni pozitivitetin e periudës. Do filloni avash-avash në këtë hënë të ndjeni që jeni të lehtësuar shumë. Do të filloni të ndjeni kohën e re ose fazën e re të briciapëve. Nisur nga 10 ditë nga gjysma, nga data 26 e dhjetorit të lindurit deri në datën 10 janar. Këta do jenë ata që do të ndjenë më të lehtë, më të mirë dhe më fytyrbërës. Ndërsa, 10 ditë që i parë, e ka marrë më seriozisht se ç'duhet impenjimin ekonomik dhe ka stresin e zgjidhjeve të ekonomisë. Ndërsa 10 ditë që i fundit, duket sikur akoma ka për të zgjidhur gjëra që i ka nisur për para datës 23 të marsit. Kalojmë tek ujorët, të cilët me çështje që i përkasin fëmijëve është kjo javë, apo prindërve, për sa i përket impenjimeve që nxjerr Marsi tek Gaforia. Ndërsa Mërkuri në trekëndësh me Saturnin tek Peshqit, peshqdem duket sikur plotson diçka shumë të rëndësishme që e presim prej kohësh. Kam bindjen që për të lindurit në 10 ditën e parë të shenjës së ujorëve do të shënojë vendosjen e diçka shumë të rëndësishme. Vetëm të mos firmosin sot edhe nesër paradite, nga dreka e ditës së nesme dhe në vazhdimësi, ose nëse nuk ke shmangin dot, t'i lexojnë pak ato shkronjat e vogla me qëllim që e para të marrin mbarsinë e fatit, po pa anashkaluar që entuziazmi i momentit mund të kthehet në barë më vonë. Kështu që të gjeni një formë ekuilibri. Ndërsa për sa i përket hënës së plotë, është një hënë që ndikon drejt për drejt tek ata, por që gjithsesi dhe për ata do ja dedikojnë dashurisë. Domethënë dashurisë personale, raporteve në çift, raporteve në shtëpi apo raporteve që duan filluar të ndërtojnë apo të flirtojnë nga fundi i vitit të që kaloi dhe deri në pjesën e parë të janarit. Pra, kanë nisur njofje të reja të cilat kanë ngecur diku ose nuk janë qartësuar dhe me këtë hënë të plot bën qartësi me eksaktësisht. Kalojmë dhe tek peshqit Saturni. Ana e plot që ka përgjithë veç për peshorin sqek. Pastaj barem shenjën tjetër. Kalojmë tek peshqit të cilët kanë Saturnin dhe Neptunin me vete. Saturni është në trekëndësh shumë të bukur dhe shumë të përshpejtuar me Mërkurin, kështu që çfarë kanë të bëjë në lidhje me çështje që përkasin pronësisë, në lidhje që përkasin fëmijëve, në lidhje me çështje të rëndësishme që i kanë prej kohësh ose që i kanë diskutuar nga parë vjet deri tani, duket sikur e kanë shumë të thjeshtë për të mbyllur dhe disa do të kenë të lindurit në ditët e para të shenjës, pra të lindur datën 20 të shkurtit në darket 21, 22 dhe 23 të shkurtit, kam me shumë gjasa që do të ketë dhe me vendime shumë të rëndësishme në pjesën e karierës së tyre. Ndërsa për sa i përket hënës së plot, i çorienton pak me këtë Venus të demat dhe i fut në analiza ose u nxjerr në sipërfaqe
ndoshta anën që nuk u pëlqen. Nuk është periudha për analiza personale, kështu që njerëzit që kanë zgjedhur të bashkullstojnë mos i analizojnë shumë, por që ti pranojnë. Pra, është një hënë e plot që ndos te peshoria dhe i përket ruajtjes së ekuilibrit. Gjithsesi, peshoria është e fundit që do mund ankohet sepse ka pa përball diell Jupiter, kështu që me dashje pa dashje po e zgjaron emrin e vet, po është duke strukturuar gjëra shumë të rëndësishme në pjesën e punës, ka bashkëpunime shumë të mira dhe ka rezultate në ato që merr në dorë i ka me shumë pak lodhje nga çfarë është lodhur deri në fundin e deri në 25 dhjetorë të vjet. Kështu që duke menduar që sapo keni dalë nga një fazë që u duhet prit, keni filluar atë fluturimin tuaj, kështu që është një hënë që i përket masës, jo individit. Pra, është një hënë që është politiko, socialo, natyra orlese, dhe ajo që do dominoj është natyra, se sa individit. Në individ, është thjesht e gjithë dhe jemi... Natyra kanë filluar tornadot nga Amerika, kemi të ka filluar... Nami po bëhe. Me gjithë po, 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 sot i kishe lejme të në. Ishë, dhe që djenë darë. Pasë këtë gjuar që, më mirë, më mirë. Shumë falim derit që ishme në sot për parashikimin e javës, gjithë si, me sa kuptova unë, kjo është një hënë e mire plot, që je balansa për gjithë për individet e dhe njerë, se do më do më do nashajnë pas taj, na që lajme do e jenë për individet. Jo për politikën dhe për gjëra më të mëdha. Të lutem duhet ta mbyllim sepse kemi mbritur në fund të emisionit. Faleminderit Sashana, Anajt, Meri, ne mbyllim, ndërkohë këtu bashkë me Mercedes në studio takohemi nesër në të njëjtën orë. Mirupafshim.